dhe ju përshëndes përzemërsisht për pjesëmarrjen në këtë organizim në kuadrin e vitit Europian të Trashëgimisë Kulturore dhe ditës botërore për diversitetin kulturor, për dialog dhe zhvillim, muzika si një instrument i identitetit dhe i trashëgimisë kulturore. Unë dhe kursit përkthehen në manifestime të shpalosjes së identitetit dhe vlerave tona kombëtare. Përshëndes mysafirët e nderuar, kolegët, studentët tan që janë komponentët kryesorë në aktivitet. Zonja dhe zotëri. Shkrimtari francez Proust, e cilëson muzikën si një alternativë për gjuhën e folur dhe të shkruar. Në të vërtetë, vështirë se do të gjejmë kujtime relevante të jetës sonë emocionale që nuk kanë lidhje me melodi ose këngë, si dhe fjalë e gjeste. Muzika, përveç rritjes aftësive specifike muzikore, ofron një kontribut në formimin global të të rinjve. Ajo ofron mundësi për zhvillimin dhe orientimin e potencialeve individuale, duke insistuar në dimensionin praktik-operativ, integron drejtime disiplinore më të fokusuara në fushën e njohjes, duke inkurajuar një rritje të balancuar që i hap rrugën një know-how të lidhur me sferën e krijimtarisë, ndjeshmërisë dhe ndjenjës së të bukurës. Veçantia e muzikës qëndron në të qendrën gjuhë jo verbale, e cila shkurton vështirësitë që lidhen me aftësitë gjuhësore modeste dhe i vendos njerëzit në raport me njëri tjetrin, duke lehtësuar komunikimin, shprehjen dhe aftësinë e dëgjimit, kontrollin e emocioneve, formimin e sensit kritik në një kontekst sinergjik të qasjeve të ndryshme, respektimin e rregullave të bashkëtesës qytetare, socializimin, ndjenjen e përgjegjësisë në një klim të mundshme bashkëpunimi. Muzika është një formë komplekse e komunikimit global. Ajo përmban dhe përcjell një numër të papunë kuptimesh, për shkak se ajo është e lidhur ngushtë me imagjinatën dhe mendimin, me trupin dhe zhvillimin, e lidhur me gjithë sferën e ekzistencës së njeriu. Ktu qëndron edhe fuqia dhe rëndësia e saj edukative. Nëpërmjet përvojës muzikore është e mundur të zhvillohen aftësitë trupore, motorike dhe perceptuese, si për shembull mundësia për të njohur dhe përdorur më mirë kapacitetet dijore, aftësitë emocionale dhe relacionale, të tilla si aftësia për të fituar sigurinë e brendshme, për të dëgjuar dhe për të kuptuar emocionet e njëri tjetrit, për të pranuar të ndryshmen që kanë të bëjnë me grupin, për të përvetësuar sjellje në mënyrë të civilizuar dhe përgjegjësi shoqërore. Në përmjet muzikës përforcohen aftësit të tila si ajo njohëse, aftësi analitike dhe sintezës, argumentimit, versimit dhe zbatimit të vetëmone. Edukimi muzikor, si disiplinë më vete dhe shtëtirave, rrit një aftësit temelore që lejon një kuptim më të thellë të realitetit që na rrethon dhe përvojave personale. Bashkëveprimi midis kulturave të ndryshme, duke i kthyer në një instrument tolerancë dhe mirëkuptimi reciprok. Muzika si gjuhë më e popularizuar dhe universale e gjuhëve mund të përcjellë mesazhe të tilla, të këndojë dëshira për drejtësi dhe lirshmëri, mund të shkruajë ndërgjegje nga indiferenca, apatia dhe dorëheqja. Kultura përbëhet nga ato vlera, ide dhe tradita që bazojnë identitetin historik, social dhe një gjendje njerëzore, pa të cilën nuk mund të ekzistojë, pasi betë aktiviteti mendor zhvillohet nëpërmjet pjesëmarrjes në një kulturë. Në fakt, në edukimin muzikor për të kuptuar muzikën, lektori në universitet dhe mësuesi në shkollë, i nuk jeni mësuesi të ardhshëm, duhet të kujdesen për të zgjedhur objekte muzikore epistemologikisht dhe estetikisht relevante me të gjitha cilësitë e tyre ekspresive, të cilat gjatë dëgjimit të kuptohen dhe përvendësohen. Modeli që lektoria Mira Zhiti me eksperiencën e saj shumë vjeçare u afroi studentëve përmban mjete të fuqishme, të dhëna nga edukimi, të cilat i hapin mendjen dhe zgjerojnë potencialin e tyre, por dhe i lejojnë për të ndërtuar autonomi në njohjen e një disipline.
Në modelin asimor që demonstrojmë sot këtu, njohuritë dhe edukimi muzikor janë vendosur në historinë dhe kulturën tonë popullore, që përbëjnë rënjët e identitetit tonë kombëtar. Jemi referuar kësaj pjesë të pasurisë tonë kombëtare që të kontribuojmë me mënyrën tonë në ruajtën e kujtesës për folklorin, ballet, muzikën dhe çoritë tona specifike autoktone. Integrimi njohurive të marra me praktikën muzikore, të fokusuara në traditën popullore kombëtare, e përkthej muzikën si gjuhë të shprehjes së traditave, ideve, vlerave. Dimensionet shtrihen në njohuri kulturore, kritike estetike, afektive emocionale, gjuhësore komunikative, relacionale sociale, identiteti e të tjerë. Këto janë dimensionet e edukimit që gjithashtu korespondojnë me potencialin e kompetencave të një disipline. Në rastin tonë, ato përputhen me funksionet formuese të edukimit muzikor, pikërisht me kompetencat që kjo disiplinë synon. Përzgjedhja nga kombi i muzikës sonë origjinale popullore synon të ndikojë më shumë në rimëkëmbjeve traditave dhe zakoneve lokale dhe për këtë arsye për rizbulimin e rënjeve të kulturës sonë nga vetë studentët, për të mos i haruar punë dhe për t'i mbajtur gjithnjë të gjalla, sepse janë pjesë e originalitetit të ekzistencës sonë. Folklori muzikor shqiptar është jashtëzakonisht i pasur, çka dhe shpreh në ekzistencën e muzikës vokale, që ka forma një zërshe e deri tek shumë zërshe, në muzikën me vegla popullore, në muzikën me vegla me zë e vegla, muzikën për shoqërimin e balleve popullore. Kjo nuk shtohet një fond i madh veglash popullore. Konkretisht, sot këto lloj projektesh rezultojnë të jenë një mjet i pazëvendësueshëm për njohjen e kulturës lokale nga gjeneratat e reja dhe si një mënyrë për të ruajtur kujdesën tonë historike që mund të kontribuojë në mënyrë afektive për përforcimin e metodijës, për përkatësimin një komuniteti me historinëve dhe të traditave veta si një alternativë ndaj rrafshimit të kulturës dhe globalizmit që kanë gjeneruar vitet e huaja. Që më
keni bërë pjesë të kësaj dhe një karrierë ku bëri për tekës të ndihem shumë mirë, sepse thotë kjo muzikën që është një pasion i hershëm. Po thotë kjo një orë me skaletën e programit, në cili kërkom një fjallë time si drejtuesi zyres kulturës në bashkinë e Durrësit, por do të duhet më jepni pak më tepër kohë për të folur edhe për pasion ku më kanë mbetur një pajekur dhe një pajekur i gjyshëm. Ne shqiptarët kemi dhënë dëshmi epokale në lidhje me muzikën. Ka 15 shekuj që bota krishterë këndon të njëjtin himn, e Deum e Deus. Të Zotin e të lavdërojmë. Është kryi himni krishterimi. I shkruar nga Shën Niketa, një personazh, personalitet i cili është krëmbure. Kam qenë para disa viteve në Vatikan dhe mbureshim me një personalitet të madh, si Nën Tereza, dhe kam dëgjuar nga personalitete shumë të mëdha të kishës që vendi juaj përveç Nën Terezës ka dhe shqiptarë të tjerë mjaft të spikatur. Shën Niketa është njëri prej tyre që ka kompozuar hymnin e krishterimit, i cili 15 vite më vonë një liturgji gregoriane arriti të bëjë diçka tjetër në antikorën e vajtë që konsiderohet sot dhe biblia muzikore liturgjisë. Këtë pasur Shën Ironimin, mbrojtësin e përfyrësve. Durrësi ka një shkollë ku organizatorja e këti ekselën detajlije, Ermira, Durrësi punon, pra ka një shkollë që marrë emrin e kompozitorit të madh në shqiptar, Janku Buzeti, i cili është i vështirë edhe themelues i një shkolle të madhe, i alfabetit muzikor shkrimtar, pishtar që njihet me termin Kuk Buzetian. Unë jam pak dyshimtar në lidhje me pyetjen që shtroni ju sot në dokumentarin nëse muzika është vërtet identitare apo ekumenike. Në fakt, po ta trajtojmë një totor dhe të marrim të gjithë agregatin që e përcon muzikën, do ta nisë më së pari me gjuhën. Se si gjuha kthehet thjesht në një kufi dhe mosmarrveshje, mos miri nga gjithë ne e ka treguar një sprovë fantastike e një gazetare dhe studiuese e madhe bulgare, Adela Pejeva, në një trajtesë e kujt është kënga. E kujt është kënga është fituese çmimi Pulitzer. Vetëm nëpërmjet ndryshimit të tekstit, ajo këngë lëvizën një trajtore nga Europa Qendrore, e deri në Jugëlindje të Ballkanit, u kthye nga një vepër lirike me një marsh kushtarak. Këdheshët po ashtu janë shumë identifikuese. Ne dim se dikur prej fustanellave apo tirqeve, kuptoi se nga cila krahin apo nga tutje tur vinte mysafiri, si kundër dhe në luftra. Pajisja heraldike tyre identifikonte armikume forcët cilat ishin në mësynje. Por a ka ndodhur një gjë me këngën? Ka një shekull që shqiptarë e slavë bën luftë në shkencë për eposin. I kujt është eposi? Kushdo që i ka hedhur një sy, një sprovë të mrekullueshme të katarjes, muzëve perandive të stërës, tregohet se një çift në një muzë duke luftuar, duke biseduar ashtu të dashuruar se ç'ishin, ju lini kontradita se Konstantini dhe Dorontina a ishte shqiptare, a ishte serbe apo ishte bullgare. Dhe përse cilën nga këto sprova të shkruara kishte nga një indicio, kishte nga një shtys e cila i bënde të ishin pjesë e një parcele të trebës nga ato ishin. Slavët i frynën e erës e në qeste, shqiptarët në institucionit të pesës, i kushtirë dhe frymës aventureske. Por, në gjarë e shkulli, në të rëgjës e të marrë shumë shpejt mos në gjizdi, ka dojnë me një vizit time në ulqinë nga më qenë bashkë me organizatorën e këti eventi, me Ermira, dhe kam pytur një personalitet të rraut të kushës akademike, një personaliteti që për këtë kontributin i dham dhe një titull deri në bashkët e Durrësit. Një personaliteti cilë nuk dënjoj, ki prapashton të mbi emri ti, dhe për të këtyrë mbi emrin në do t'ilë që të kryon të imunitet territorial dhe fiskal në madzim. E pyta në lidhe me eposin
e përbashkët me të gjashëm që ka veriu i Shqipëris në jugën e, në jugën e Slavis. E pyeta për një duburi, dhe më tha këto fjallë. Ju e dini me siguri ta se në derimin e Shqipëris ka egzistuar tradita e gjamës e burave. Gjama e bura për të dojtë e ju është një mënyrë protokolare, kur burat e një krahine, së nëmos nga Beliu, që e unë jam, dhe qajnë në mënyrë dignitare personin që është ndarë në kërjeqë. Nga era biblike, frynë profesor Neli Kori Vajtojcave, që e një partë përshkuar të Homerit e këto, po Beliu i Shqipëris e ka me gjamparë të cilët zjedit të përcjedit në mënyrë dignitare personin i cilë ishtë ndarë në kërjeqë. Kjo të dëshmohet nga dokumentat e shumë, kush vdiste, i shkon dhe prifti fshatit dhe pyeste të atë dhe ti, si e donin ndarjen në mënyrë kishtare apo gjantare, sepse të dyja bashkë nuk bëhen. Sot, kjo tradit është kryer. Jo vetë të shqiptarët, po edhe të malezis në djenjën time nga fjallë e një akademiku shumë të shkruar që unë patë kontakt me të. Që ndohë, me qenë se gjantarë, malazez, nuk kam, shkojnë gjantarët shqiptarë për të përcjellë në mënyrë digitare atë që kërkom të shërbim. Kjo nga si në mëndë lakrimoza dhe Mozartit. Me një ndryshim se gjantarët shqiptarë, kur shkojnë përcjellë digitarët malazez, naturisht e bëjnë këto jo si shqipëri, që e bëjnë në çdo lloj mënyre, por e bëjnë masi ka marrë një informacion, një kurrikulum, të personit i cili do të përcjellet në këtë botë. Muzika është arti më e pakufit në historinë e njerëzimit. Muzika të bën të qafsh, të qeshësh, të shtrihesh për dhe, të mbushësh me jetë dhe të zbrazësh nga marrëdhëniet. Ka vetëm një mënyrë të vetme, siç ndodhi këtu me ju, ku ju vënë atyre që është gatitur. Thellë me veta, pa fjalë, në një stadium, është muzika. Mjafton të dëgjojmë dy notat e para të himnit kombëtar, siç ndodhi këtu, dhe ne vendosim qetësinë në rrugën e gjithë botës. Unë jam e lidhur që nuk ishte për të pasur Europë bashkuar me gjithë frymën globaliste, që përse po mos kishte pasur vajtë Shqipërit të materializuar në notat muzikore të Ludwig van Beethoven në Odën e Ekzilit. Do desha ta mbyllë këtë fjalë, të shkurtër në detaj shumë domethënës. Më ka pëlqyer dhe dëgjoj çdo version të ri. Të një arje, When I'm Hate in Earth, kur jetë tjetë të shtrirë për tokë. Më të ndigjoni pak në sfondë. E ti njësë rashkun të dikush duke të gjuar Alisan Moshet. Nëse më siguroni se do më përcidu me këtë muzikë, më thoni të kur, dhe unë jam gafë. Oh, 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 oh
studentët e Universitetit Aleksandër Mësiu. Respektoj dhe përshëndes organizatorët e aktivitetit, zonjën Katerina. Përshëndes zotin Arjan Gura. Lezit për bajken lidur me tematikën e sotme, por ndjenjën shpirtërore dhe gjithçka të mrekullueshme që na prezantoi dhe na bëri të ndjehemi po kaq të frymëzuar lidhur me tematikën e ditës së sotme. Por falënderimi veçantë nga ana ime si drejtuese e kompanisë Sigarmonika Group Austria në qytetin e Kosit shkon për zonjën Elmira Xhiti. Sepse ajo është nismëtare e organizimit të këtij aktiviteti për traditat kulturore dhe artistike në vendin tonë. Zonja Elmira e ka fituar këtë aktivitet shumë vite përpara dhe ne kemi një grup të artit dhe të kulturës të Sigar Unika Group Austria që është bërë një qendër e hapur dhe mbështetëse për shumë aktivitete artistike dhe kulturore në qytetin e Kosit. Dhe shumë nga ju kanë qenë të pranishëm në grupin tonë të artit dhe të kulturës dhe kemi shijuar tradita nga zona të ndryshme të vendit tonë. Por këtë vit, për vetë rëndësinë që ka tradita dhe ndajimi i traditave kulturore, ky aktivitet u zhvillua në ambientet dhe zhvillohet në ambientet e universitetit dhe kjo është një kënaqësi më e madhe sepse numri të pranishmëve është më i madh dhe ndjeshmëria dhe pranimëria ndaj vlerave është më e madhe. Të dashur studentë, ju jeni njerëz në transition start. Me ju dhe për ju bëhet më së shumti ky aktivitet, sepse ju jeni ardhmja. Ju jeni brezi i parë që shpejt do të dilni në jetën reale. Ju jeni brezi i studentëve që nesër do të jeni ju të parët që do të prekni pjesë të shoqërisë tek të cilët duhet të transmetoni vlerat më të mira sociale, por në rastin konkret kulturore. E ku më mirë dhe ku më shumë se nga ju pritet të transmetohen edhe pjesë të traditës sonë kontakt. Është vërtet për të theksuar dhe për të marrë konsiderat edhe një aspekt që do t'i ardhë nga, dur si sot ka një përbërje heterogene. Dhe për të fakt, ne kemi mundësin, por kemi dhe fatin e malë, që duke pasur përbërje heterogene, kemi mundësi të kërshëtojmë brënda një qyteti, brënda pjesëve ku ne jetojmë, brënda universitetit, kultura nga zonat të ndryshme të Shqipërisë. Ndaj, jo vetëm në përmjes procesit mësimor, por edhe në jetën tuaj të përditshme, në aktivitetet tuaj të përditshme, ju shkëmbeni dhe shtoni një njohuri mbi traditat kulturore, artistike, muzikore dhe instrumentat e ndryshme që përdoren në vendin tonë. Ndaj, duke respektuar këtë aktivitet, ju uroj dhe dëshiroj me gjithë shpirtin që pasioni që ju e transmetoni sot në këtë organizim aktiviteti, ta keni në të njëjtat nivele me përkushtim dhe dashuri, sepse investoni jo vetëm për veten tuaj, por për brezat me të cilat ju do punoni, por investoni për një Shqipëri solide dhe me tradita të fuqishme të ruajtura ndër vite. Falenderoj. Alice Brigitte, Zephyr and Nona's flame.
cilat thellën loke shpinën. Dhe i mirë prytë në mëndheu, folë me nanën, folë për kurëdheu. Thank you.
dhe prapë mos mbash rënd, as mend të mos shesësh. Në mund të ndërosh, por jo të kesh sot. Në mund të mendosh, por jo si fikcionim. E një trajtosh do të suksesin apo dështimin ta dy mashtruesat pas një dalet. Dhe në drosh do të që të bëjë duhet të drejta, ti kthejnë të poshtin dhe kur për kokat poshtë, të shumë të dhëra gjëra të të shtrejta, dhe prapë me vekra të vjetra të ndërdojsh. Në mund, ti grumbullosh të gjitha fitime, ti rezikosh për një të vetëm qëllim, të humbër, s'ka që, prapë të njësësh nga fitime, dhe humbjen të trajtojsh vetëm si pësi. E një dhe drosh do të muskull, nerë edhe zemër të të shërbejnë edhe kërkuar fundi. Dhe kështu ti qëndrosh, edhe kur ty s'ka mbeti tjetër, përveç vëlletit që këtë qëndroni. Në mund të flaqë me të lishë, por pa u prapshtuar, me mbretër të ecësh, pa krenari, nëse hasmi të lasmish, nuk mund dhe për të dëmruar, dhe nëse njerësit të gjithishmon, por pa të prirë,